Ibn Umeri radiallahu anhu tregon se i dërguar i Allahut alayhi salam ka thënë: Islami qëndron mbi këto 5 shtylla. Dëshminë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut dhe se Muhamedi alayhi salam është i dërguar i tij, faljen e namazit, dhënien e zekatit, kryerjen e haxhit, agjërimin e muajit të Ramazanit. Transmeton Imam Buhari. Këto hadithe mund të shohen nga xhamiambret.com.